Shqipëria renditet e para në Ballkan për barazin mes burrave dhe grave. Indeksi Forumit Ekonomik Global analizon 4 tregues, pjesëmarrje dhe shanse ekonomike, arritje arsimore, shëndet dhe fuqizim politik. Për barazin gjinore, Shqipëria është ndër vendet e para në Europë, duke lënë pas edhe shtete më të zhvilluara. A janë të barabartë burra dhe gratë në Shqipëri? Unë për veten time, në familjen time, ne jemi të barabartë, bile mos them që kanë shumë respekt gratë. Neve që kemi qenë kolektiv, më shumë femra kemi qenë punë, se kemi ndjerë këto? U kem e përgjykuar fare, më atë punën që bëjë jam krenare. A është gruaja shqiptare në pozita më të mira? Mendoj që po, punon, shkollohet. Burje ka forcën fizike, po gruaja ka forcë tjetër, emocional. Edhe duhet t'ja themi kush ka vlera njëri tjetrit, sepse është një support, është një motiv. Sociologët thonë se shoqëria shqiptare është tashmë më e hapur, duke i dhënë gruas rëndësinë që dikur nuk e kishte në familje, qeverisje dhe sektor të tjerë. Gjejmë gra dhe burra në pozita drejtuese, ku gjejmë në përqindje më të lartë gruan të përfshirë, gjejmë sektor të shoqërisë që janë njohur kryesisht në mënyrë tradicionale si pozicione që punsohen burra më së shumti, kemi parë dhe në këto sektor gra të përfshira më shumë, sigurisht bën përshtypje fakti që edhe në sektor të lidhur me qeverisje në vendit, me politikë bërjen, po ashtu të dyja gjinit gjenden mirë të pozicionuara. Në përmirësimin e klimës dhe barazisë gjinore, arsimimi ka luajtur një rol të rëndësishëm. Nëse deri 3-4 dekada më parë, gruaja shqiptare në pakicë arrinte të arsimohej, ndërsa sot ne kemi parë që në shumë institucionet arsimore të vendit tonë, pjesa dërmuese e studentëve janë të gjinisë femërore. Pavarësisht përmirësimit të situatës, disa stereotipe për burrin dhe gruan në shoqërinë shqiptare, njohim si në shoqërinë më të zhvilluara janë të trashëguara dhe ende të pranishme, ndonëse jo në masë si vite më parë. Lidhen pikërisht me faktin që disa punë janë vetëm për burra dhe nuk janë për gra, dhe kjo i mban larg një pjesë të grave. Një stereotipi dytë është ajo që lidhet kryesisht me pozicionet drejtuese, për shembull në biznes, më së shumti preferohet të negociohet me një burr sesa me një grua. Sipas sociologës, mbështetja për gratë dhe vajzat duhet të vijojë, pasi në këtë mënyrë ndërtojmë një shoqëri më të mirë dhe më të drejtë.